pa shgrida dumën e cila së fundmi ka filluar të vetë ndjehet dhe gazetare, se si u Roland Bejkos, kandidatit simbol të kësaj fushate elektorale, kundër berishizmit në politikën shqiptare, duke i kërkuar logari si fajtor për humbjën e opozitës dhe duke i paralajmruar të mos mosgudzoj të krenohet me ato që ka bërë. Nga adrenalina që rezatonte kur fliste dhe dërbimi për humbjën e berishës, Ajo po e trajton të bejkon si një grua e mërzitur që kap burin me dashnoren dhe nuk e linte as të shpjegohej. E njëjta, disa ditë më parë, ndërsa interviston të Edi Ramën dhe Rion Veliaj, merte poza erotike, si kur do të të mbush të mëndjen të mos iknin ajshpet as pas emisionit. Por askush nuk e akuzoj të flirton të me ta, qoft edhe politikisht. Tërbimi ushtarve të maskuar të Sali Berishës në këtë fushat vjen nga fakti se nuk duan të pranojnë që ata që ja dolen për bal Sali Berishës fituan. Fituan jo a gjvota sa nëmrojnë sëra e gridës në kuti, por fituan shumicën e heshtur të popullit shqiptar që dërmoj Sali Berishën. Roland Bejko, Ali Bejaj dhe kushdo tjetër që i doli për balë sa dhe u bënë thirje demokratëve të mos e votojnë njëri unë që do marrë pengë opozitën, janë të fituarit e më dhejnë të kësaj fushate. Edirama ka shtuar vetëm 22.000 vota nga votat e Parti Socialiste. Kishte 750.000, tani ka 770.000. Opozita ka humbur 250.000 vota. Pra 250.000 votat e opozitës janë bindur që nuk ka të drejtë sa liberisha, por kanë të drejtë ata opozitarë që po i thonë ati ik në shtëpi. Roland Bejko është simboli i kësaj shumicë të heshtur. Mos prisni që kjo shumicë të votoj Roland Bejko në po Ali Bejaj, se ata nuk dollën as për të votuar, as për të fituar. Ata dollën për të luftuar dhe për të ndaluar një të keqët të madhe. E keqëa e madhe sot do të ishte që Sali Berisha të ka përdisej me ato 250.000 vota që e refuzuan, duke i bërë ka shilok përëndimit dhe shëbëa, se a i ka popullin me vete. Nuk ja rriti dotë. Fryma anti-Berisha e opozitës triumfoj dhe sot Sali Berisha është i përbuzuri i madh i Shqipëris. E di që ka një ushtri të tërë të dëshpëruar pas ti, që nuk udzojnë do të gjenë arsyen të ka por të kësfidu e si të ti. Mere një letë, mos mendoni se Bejko, Alibeja apo qofte dhe lullëzim basha, mërzitin që ju i shpalë një fajtorë. Ata duhet të jenë krenarë dhe duhet të vazhdojnë sfidën dhe resa Sali Berishës, t'ingelen nga pas vetëm rojet personale. Ideja e tyre triumfoi. Ata ishin altoparlanti zë lart i shumicës e heshtur shqiptare në opozit. Vetëm atëherë opozita ka një shans të ringrihe dhe të bëhet nga e para. Kjo nuk është betej për karige në opozit, por betej për të ribër opozitën pa një rion dhe shkollën e ti politike që e shkateroj. Grida Dume, Saliani dhe njësër Hileqar është mediokër në opozit, janë hienat që tani që Berisha ka ngordhur, shpresoj se do hanë kockat e fundit të ti, duke zbuar kundër e Berishës nga teritori. Askush nuk e do më teritorin e Berishës dhe kapitalin e ti politik. Nuk i duhet askujt, pasi është një mbeti toksike që vetëm prodhon humbje. Shpëtimi opozitës nuk vjen nga shqyërja e kockave të fundit që hetë sa Liberisha në kriz, por nga shtuke e ti nga skenat politike. Kontributi i servileve të Berishës për të mbajtur ende Berishën në lojë është një shërbimi madh për Edi ramen, por jo për Berishën. Për Berishën është një shtyrje deri në vdekje e agonisë të ti, e maktheve të ti dhe naturisht psikopatisë të ti. Opozita nuk ngrihet mbi kufomën e Berishës. Opozita ngrihet nga e para, jo nga ta që presin me qëri të kokat të vdes Berisha por nga ta që bindin popullin opozitar se mund tja dalin edhe pa berishën. Roland Bejko i ka bindur 250.000 njerës që të rrinë në shtëpi, ose të dalin për të mos votuar berishën. Tanisa Liberisha është një i varur militar në qaf në mes të sheshit, dhe pran një të vdekuri, hienat janë qërnjet më të neveritshme. Grida i plotson të gjitha kriteret për të që në tjilë, por më parë duhet të sigurohet se ujku plat ka vdekur. Pastaj të afrohet të kafshojnë dë një kock, se mund të apësoj edhe më keqë.